Unë e kam gruan, unë nuk e du me interes. Edhe kur e kam marrë unë atëherë gruaja shkon e pa punë. Nëse ka mirë kuptim, atëherë punojnë të dy. Unë po nishu një thot drejtat e barabarta. Nuk kanë drejtat e barabarta veç me shni gruan punë dhe me thonë jenë të barabartë në punë. Se burri gjithmonë e ka pjesën më të ronë, burri e ka. E bën punën e ronë. Tash me marrë me shti edhe gratë në punë të ronë, me shti ndërtimtari, nuk më do këtë e drejtë e barabarta ajo. Unë i kam thonë edhe gruas, kam thonë dush me punu, urdhno puno, s'do me punu, rrin shtëpi. Na prapë kena me jetue. Ajo punon, unë e punoj, edhe kemi një jetë mire kemi. Burri me gruan po duhen për interes. Tash më varet për çiftit. Me sa ke pakën të zhjithë? Më varet për çiftit. Unë e kam gruan, unë nuk e du me interes. Edhe kur e kam marrë unë atëherë gruaja shkon e pa punë, nuk ka punuar. Po për interes nuk e ka marrë unë. Ai kanë çfarë pajtime që me punu edhe gruaja, se ka gratë që marrin veç në kratë burrit edhe fëmijët në qerë ato veç rrin. Aty është mirë kuptimi mes gruas dhe burrit. Nëse ka mirë kuptim, atëherë punojnë të dytë. Se unë po nishu një thot drejtat e barabarta. Nuk kanë drejtat e barabarta veç me shni gruan punë dhe me thonë jenë të barabartë në punë. Se burri gjithmonë e ka pjesën më të ronë, burri e ka. E bën punën e ronë. Tash me marrë me shti edhe gratë në punë të ronë, me shti ndërtimtari, nuk më do këtë e drejtë e barabarta ajo. Po, unë i kam thonë edhe gruas, kam thonë dush me punu, urdhno puno, s'do me punu, rrin shtëpi. Na prapë kena me jetue. Po, prapë bashkë kena. Po, prapë bashkë kemi, unë nuk e kam marrë gruan në atë kohë kur e martuar, nuk e kam marrë gruan veç pse ka parë. Se unë e kam marrë që themi fjalë pa parë e kam marrë. Nuk e kam marrë për parë. I kemi fëmin, sot ajo punon, unë e punoj, edhe kemi një jetë mire kemi. Jetojmë mesatarisht jetojmë, nuk du me thonë që e kemi një jetë të përsosne, po një mesatare tjetës e kemi. Luksit prish vëlla. Luksi tjetër, a? Po, luksi tjetër, po. Tash varet se çfarë jetë jeton, edhe çfarë luksi ban. Po, një jetë me desh me jetue, edhe këtu ka pare. Po ke pa shtet, ma spire. Ja. Buke pa shtet vish në herë kur s'bojmë darë, kur që s'kem kohë, po, se për ndryshe jo. Vej, gore. Faleminderit shumë për kohën. Me të mira. Na kemi firmën tonë. Nëse merrni përkohësisht, sa ka pagën çaj punëtor? Orën e kanë pi 15 deri 17. Bukën e kanë për neve, ushqime, ujë, pije, kajti ka. Edhe mi gutë si gutëmi. Si shef kur je, do të më dha hokin punëtorit, alo pa fshin djersën e bollit, kështu na ka mësuar pejgamberi. Por nëse e të shkit punëtorin apo i sjell gazet, nuk kemi pas fitim atë. Punëtorët këshyjnë maksimum mi respektu. Edhe jo mi respektu, po mi konsideru sikur më ko artak me ta. Cili është gabimi që s'ja fal vetës deri më tash? Që i ku morë fëmijën atje i kom qu. A më tregon shefin, a keni shqiptar atje, a keni gjerman? Shefin e kom këto. I da bash shefa. O, në pas këshat, në pas kellat. Na ka shkojmë bashkë. A pe pagun mirë? Na kemi firmën tonë, Firmën e ju? edhe na kemi firmën bashkë. Firmën bashkë. Po. Sa punëtor jeni? Na jemi dytë zakonisht non-stop, po morëm her pas here, kështu përkohësisht. Nëse merrni përkohësisht, sa ka pagën çaj punëtor? Ashtu më intereson me qenë se ti ka ke shqiptar. Na kemi ora Edhe atje. shef. Orën e kanë pi 15 deri 17. Më tau. Orën po. Kemi Bukën e aftë kanë, po bukën e kanë për neve, ushqime, ujë, pije, kajti ka. Edhe mi gutë si gutëmi. Ja u hek shekrej. Pse po i keshin shefat shqiptar atje, edhe bizneset? Qëre, më spori do të më nisë nga parimi si shef kur je, do të më dha hokin punëtorit, alo pa fshin djersën e bollit, kështu na ka mësuar pejgamberi. Edhe bereqeti është prej punëtorit. Nëse i rriq gati punëtorit, firma ka më shku marë. Por nëse e të shkit punëtorit apo i sjell gazet, nuk kemi pas fitim në atë. Kështu që punëtorit këshyjnë maksimum mi respektu. Edhe jo mi respektu, po mi konsideru sikur më ko artak me ta. Barabart me juve. Se puna është punëtorit që në përpora firme. Sa e pati ti të vështirë me hapë firmë, midis Gjermanisë? Jo vështirë. Ja kemi hapë firmin që 8 vjetë. Ma herë kemi punu ana si punëtor, në këpsh Dule kemi punu. Kështu që punë kemi pas njëshme, edhe kështu që mirë, alhamdulillah, mirë dhe tash. Cili është gabimi që s'ja fal vetës deri më tash? Që i ku morë fëmijën atje i kom qu. Se tash s'po kthehen më? Unë i kom 4 fëmijë. Vajza i ka 19 vjetë, djali i ka 18 gati, tjetra vajzë i ka 14 dhe djali i ka 9. Unë e kom da mendimin më këthy, mas një vit e gjysë dhe në 2, më këta 2 vësrët. 2 majtë, vajza të studiu, djali të kry shkollë, dhe më zbindon që i thojnë ta praktikë. Kështu që ata 2 majtë du milau atje, më këthy me këta 2 vësrët. Dhe më thonë, ti veç e
Pas ke sos këtë varpune më këthy. Nga një zotit, nëse ka shku zotit po, unë qatë pja bëj zmeti. E me desht këta, kur të rritën, alo ma shumë e desht me shku. A i lejan? Normal, nuk që përzina, dëshirë ty një, shka një herë sa jam unë përgjes për ta, i këthej. Ko të rritën, E me cilat fjalë e nisti për gurbet? unë jem njësë që njëzë të tash për mes dy ofenzivat luftës ka kam. Unë kom lejtë të edhe kom punu si trektar gjatë luftës. Edhe kom desh me kontribu edhe në luftë, po i kom pas atë 17 vjet e gjysë. Kështu që nuk ka pas, ju kom si rezervist. Edhe kështu që kom prit një copos, s'm kanë marrë edhe e po është vështirë me nejtë to, edhe jem shku shumë, nuk ka kom fort vështirë se kom pas lavin atje, edhe kështu jem shku, jem rahatu, kom punu. Tash i senet e kemi bon, pse mos më këthy? Pyetje për fund, na thuj këshillën që e ke pas prej babit ose nanës. Këshilla prindve akon vazhdimisht, aty ku të shkon, respektoj njerëzit, po në hakikat, mëse ha hokin për kujna, gjendu mirë me njerëz, mëse bën kujna pa drejtësi, kjo akon këshilla vazhdimisht e prindve. A mendon që krejt ato këshilla që ja bën dikujt pa drejtësi të kthehen këtë dyja? Në këto po se po edhe në tjetër. Këto po se po edhe në tjetër po. Dhe më thonë, duhet njëri me këshysh ka pa bën edhe kona për hinë hak, se haki tjetërit Allah i se farë. Allah i ka thonë hajde me vepra të minja te në qilë nëse i ki gabimet të mujmi t'i farë, hakin e t'i kujna s'ja farë kërkojnë. Vetëm aj personi nëse i kërkon halal. Kështu që ju falenderoj shumë për Ndjerë edhe juve shumë, e kalofshi bukur këtë në pushime, Ajo gjithashtu ka lehtë mirë, pas dasi që u luftu. Krasi edhe për mu. Nështë asë që ku ma shumë ku. Jo, Na kemi firmën tonë, Nëse meni përkësisht, sa e ka pagën që e këntonë? orë në kanë pi 15 dhe 7 maj. Bukën në kanë për neve, ushqime, uje, pije, kajt një kanë, edhe mi gutë si gutëmi. Si shef kër je, do të me dha hokin punëtorit, alo pa fshin djersën e bollit, kështu në kam mësu pejgamberit sëna. Por nëse e të shkit punëtorit apo i sjell gazet, nuk i me pas fitim në atë. Punëtorit këshuin maksimum mi respektu. Edhe jo mi respektu, po edhe mi konsideru si kur më ko artak me ta. Cili është gabime që s'ja fal vetës deri më tash? Që i ku morë fëmijën atje i kom qo. A më të regon shefin, a keni shqiptar atje, a e keni gjerman? Shifin e kom këto. I da bashkë shefa. O, në pas ke shef, ke pas ke Na let. ka të shkojmë bashkë. A pe pagun mirë? Na kemi firmën tonë, Firmën e ju? edhe na kemi firmën bashkë. Firmën bashkë. Po. Sa punëtor jeni? Na jemi dytë zakonisht non-stop, po morëm edhe her pas here, kështu përkësisht. Nëse meni përkësisht, sa e ka pagën që e këntonë? Ashtë më interesan me qenë se ti ka ke Na shqiptar. kemi orë Edhe atje. shef. Orë në kanë pi 15 dhe 7 maj. Më tau. Orën po. E Bukën e mjafton kanë, shumë? po bukën e kanë për neve, ushqime, uje, pije, kajt një kanë, edhe mi gutë si gutëmi. Ja u hek shkrejt. E pse mendë pse po i keshen shefat shqiptar atje edhe bizneset? Qëre, më spori do të më njës nga parimi si shef kur je, do të më dha hokin punëtorit, alo